Partia Demokratike ka reaguar për herë të parë në një deklaratë për media lidhur me skandalin e parave që u grabitën në banesën e shefes së kabinetit të Arben Ametaj të Aldaklosit. Lidhur me ngjarjen zëdhënësja e Partisë Demokratike Floriana Garo u shpreh se kjo ngjarje është vetëm një shembull i keq i qeverisjes së Edi Ramës. Rozeta Dobi është vetëm incidenti që e hoqi kapakun pusetës së llumit të qeveritarëve dhe zyrtarëve të Edi Ramës, patronazhistëve të tij që vjedhin çdo minutë, çdo orë, çdo ditë dhe muaj të vitit, miliarda dhe miliarda euro nga taksat, tatimet, tenderat, prokurimet, doganat dhe pasurit publike të shqiptarëve. Gjithashtu sipas Garos dhe pretendimet e Aldaklosit që paratë vjedhura ishin të dëgjajtë të sëmur nuk qëndrojnë. Milionat që Rozeta Dobi mori nga kasaforta apo dysheku i Aldaklosit nuk janë të dëgjajtë të saj me tumor, siç pretendon drejtoresha e Ramës dhe Ahmetajt, por janë metastazat e tumorit korruptiv ku e ka futur qeverinë dhe administratën Edi Rama. Partia Demokratike gjithashtu ju bëri thirrje shqiptarëve të ngrihen dhe të rrëzojnë qeverinë aktuale, e cila po rrezikon jetën e miliona shqiptarëve.